Unë jam Klodian Dura, ish futbolist i Kombëtares, tani trajner futbolli. I'm a fireball. Duro delicada per noi, gol, gol! Kariera ime si futbolist ka nisur me një ëndër që në fëmijëri dhe ëndra ime vetme ishte që unë të isha futbolist. E mbaj mend dhe tani ndeshjen time të parë në qytetin e Elbasanit kundër Skënderbeut, kanë qenë një moment që nuk do ta harroj kurrë në vitin 98-99, ku provova dhe emocionet e para të daljes apo të fitimit të titullit kampion dhe të Kupës së Shqipërisë. Arritëm që të shpallëmi dhe kampion me Vllaznin në vitin 2001. Ish futbolisti i Kombëtares Shqiptare Klodian Duro është në telashe të mëdha, teksa është arrestuar 3 ditë më parë nga policia e Tiranës, duke qenë se akuzohet për veprat penale, dhuna në familja, për ndjekja dhe veprime në kundërshtim me vendimet e gjykatës. Gjatë këtyre 3-4 viteve të fundit është spekuluar shumë me emrin tim nëpër media, nëpër portale, por unë në asnjë moment nuk jam munduar që t'i përgënjeshtroj ato. Të vërteta, të pavërteta apo gjithçka që është folur, unë kam ndetur gjithmonë në vetvetja dhe do të jem gjithmonë ky që jam. Po futem brenda shtëpisë Big Brother për arsyen më kryesore që vajza ime Deana të jetë fansja ime më e zjarrt dhe ajo të jetë krenare për babain e saj. Është dashuria ime, është jeta ime, është gjithçka për mua. Futem në Big Brother VIP Albania, sepse në këtë mercato të janarit, ofertën më të mirë ma ka bërë ekipi më i fort i Top Channel, Big Brother VIP. Gjatë gjithë kohës që do të qëndroj në Big Brother, do të kemi mundësi që të them të gjithë të vërtetat e mia dhe njerëzit të më njohin ashtu si që unë jam. Nëse të gjithë lojtarët e tjerë do të luajnë po aq fort sa dhe unë do të luaj me ta, atëherë në momentin që ata do ta kalojnë vijën e kuqe, unë mund t'i nxjerr në një karton të verdhë, por nëse kalojnë limitet, atëherë do të kenë dhe kartonin e kuq. Nga Big Brother VIP, pres që të jem ai që kam qenë gjatë gjithë jetës time, një lojtar i fortë dhe një lojtar fitimtar.